që prej shfaqjes së rasteve të para me COVID-19 në vendin tonë, 8 marsin e vitit të kaluar, Komiteti Teknik I Ekspertëve ka marrë disa masa për parandalimin e përhapjes së virusit. Në fillim të pandemisë, qeveria shqiptare izoloi krejtësisht vendin dhe deri në muajin maj u bllokua lëvizja, u mbyllën aktivitetet dhe shërbimet. Por në ver masat u liruan dhe në shtator nisi dhe procesi mësimor. Mes një shtrëngimi masash dhe një lirimi të lehtë, situata e përhapjes së COVID-19 vazhdon të regjistrojë shifra të larta dhe humbje jete, ndërkohë që Durrësi renditet ndër qarqet problematik. Ministria e Shëndetësisë raportoi ditën e djeshme 3340 testime, nga të cilat 681 raste të reja, 16 humbje jete, ndërkohë që Durrësi ka aktiv 1647 raste. Qytetarët dursak shprehen se me masat herë me shtrëngim dhe herë më të lira nuk ka sjell përmirësim të situatës, ndërkohë që sipas tyre ndërgjegjësimi mungon. Me u shtrëngu, do më dhenë popullin nga të papun, nuk ka që të bëjë. Kjo punë është, kjo smundje është që nuk e nga të jam bashkë, që I thonë. Keq të mëllet e keq mës të mëllet. Shë që deri diku I thonë një lafe, shtërgo, lëro, do më dhenë. Edhe mëllet, edhe herë pasere, mund të mëllin, herë pasere të lërojnë, se nuk do rinë popullin mëllë, ja si jemi në këto. Duhet më shumë ne si popull të majmë maskën më shumë se sa duhet. Edhe mos ta heqim maskën edhe populli jo vetëm unë edhe ky se ne e majmë se jemi moshat, po shohim shumë njerëz që nuk e majnë maskën. Secili duhet të ruhet për vete, edhe është mirë të përdorim maskat. Si kanë përdor. Për arsyeën se nuk është ndonjë gjë shumë serioze mendoj. Po, kemi marrë gjoba, por ç'a të bëjmë? Do paguim. Ktu marrin shembull gjithë, unë shoh gjithë këta politikanë kryesor, Monika Krymeadhi, I shoqi e knej, dalin si sikur si duket fytyra bukur. E nuk I majnë, do më thonë, e shuve, edhe këta janë shemull për populli. Edhe të rinjt, po janë të rinjt, nuk I majnë. Mi po kjo është në dëmë të mbrojtjes, e shuve këni. Janë këta kokat kërësore që gjoja hiqës nuk gjegja, nuk ka kovin. Kam vdek, afer 2000 vetër. Sëpse, shuve ka shumë gjithë bota, të shumë gjithë bota ka. Ku gjithë bota bënda të më shumë të shakua. Pa tjetër më të fatë vajtë. Së në njofë mirë të punë në kësa, që më kam punë në përrisi shtetit. Edhe njofë mirë. Që që do të më të forë të dreshin masat. Do në masat. Unë kam përshemë vite që ditë që unë s'këm të kufin të eme. Sepse kështu do të marë ligë, është marë regdhe, sepse nuk di se nga vjen. Po shofim në një përmisim, do të poshë mishë duke të tjenë qik nga të forë, ma shu. Po, ka që edhe që nuk I respektojnë, po gabime kam, si do mos kërë rinia nuk I respektojnë dhe shumë. Për situatën që është, kështu si janë mirë do të ishte, po njërzit janë shumë të pandërgjeshëm, edhe nuk mbajnë në shumë se në shikon pa maska, ndo të një shtrëngim mund të jetë I do mos doshëm, pa vërësisht se ka kosto.